Shikues të nderuar, përshëndetje, u flas drejt për drejtë nga studio emisionit Frontal, ku edhe sot, si çdo ditë tjetër, kemi përgatitur shumë informacione në kuadër të kësaj magazini informative, pjesë të cilës, siç e dini, është edhe biseda në studio. Janë shtuar zërat nga partitë opozitare në Kosovë për zgjedhjet e arzakonshme, të cilat, siç ata pretendojnë, do të mbahen brenda këtij viti, mirë po kështu nuk mendojnë edhe partitë që janë në pushtet, për shkak se konsiderojnë se gjithçka është duke shkuar në rregull dhe nuk ka arsye për zgjedhjet e arzakonshme, por megjithatë kryetari i Aleancës për Armërinë e Kosovës, por edhe përfaqësues tjerë të partive opozitare kanë kërkuar dhe vazhdojnë të kërkojnë mbajtjen e zgjedhjeve të arzakonshme pra në vend. Për këtë arsye, në pjesën e dytë të misionit frontal do të flasim për këtë temë me shefin e grupit parlamentar të Aleancës për Armërinë e Kosovës, zotin Besnik Tahiri. Por do të kemi shumë informacione tjera në kuadër të kësaj magazine informative e para se gjithash ditujt kryesor. Në ndryshimet për mashtrim në detyrë shmangi nga tatimi, policia dhe prokuroria në aksionet tër Kosovën. Pas shumë ditë heshtje vjen reagimi i BE-s për dhunën ndaj politikanit serb, thonë se rasti i Sandoloviçit po përcillet nga afër. Speciale e rikthehet seanca vazhdon gjykimi ndaj Pjetërshalës, gjatë këtij viti pritet të përfundoj procesi gjyqësor ndaj tij. Një ditë pas hetat urheqje, Elizabeta Borne zgjedhet kryeministri i ri i Francës, 34-vjeçari Gabriel Attal, udhëheq ekzekutivin francez. Fillojmë me Hagën atje ku sot ka vazhduar procesi gjyqësor ndaj eprorit të lartë të ushtrisë lirëmdare të Kosovës, Pjetër Shala. Dita e 9 mlodhi për herë të parë në vitin 2024. Në gjykatorën e dhomave të specializuara, të martën u dëgjua dëshmitari i 10 i mbrojtjes së Pjetër Shalës, ish ushtari UÇK-s Safet Gashi, i identifikuar me kodin W4405, ky maj se njëhtë të akuzuarin, por pati diçka për të thënë për akuzat ndaj ti. Jetë se kam gjoft atë njeri, as që e kum pa ndo njëherë, civil as sërb nuk e më arrestu, se lemo shqiptar apo diçka tjetër. Pjesa tjetër e seancës ishte mbyllur për publikun me kërkesën e avokatëve të Shalës. Gjykimi ndaj tij do vazhdoj gjatë tërë javës derisa pritet që këtë vit kjo procedurë penale të merr epilog. Deri tani gjatë këto vite kemi një rast që është përfunduar për krimin e lutës për zotin Mustafa, viti i kaluar kjo përfundoi. Janë disa raste që kanë nisur. Këtë vit pritet të përfundoj rasti besoj Pjetër Shalës se nuk ka shumë nuk është rasti komplikuar. Ndërkohë, si shihet në kalendarin e dhomave të specializuara të Kosovës, deri në shtator të këtij viti janë të parapara të mbahen 94 seanca për të gjitha rastet që po trajtohen, por këto janë të pamjaftueshme për të përfunduar proceset gjyqësore të tjera, për këtë arsye. Ka me qindra mijëra dokumentacione dhe po ashtu rregullat e procedurës dhe provave lejojnë që të bëjnë parashtrimet në ndërmjet me avokatëve të ankohen për çdo provë, për çdo material që e prezentan prokuria të gjyqtarit, të gjykata apelit dhe kjo merr kohë. Pastaj edhe prokuria nuk ka mund të përgatitet vetë, po shpesh ndodh që atë mbrojtja ka kërku, si shkipin e parë, ose në fundet që ka kërku mështu i seansa, dhe me thonë për një arsye ose tjetër, përkthimi në gjuhë të ndryshme, e kështu me radhë, dhe me thonë merr kohë. Si të qoftë mund të priten akt akuzat të reja për pengim të administrimit të drejtësisë ndaj të arrestuarve të fundit. Plasim tash për disa të arrestuar të cilët kanë kryer krimet në Kosovë, mirë po kanë ikur nga shteti, mirë po për shkak të marrëveshjes që ka Kosovë me vendet të tjera. Gjatë vitit 2023, 23 persona janë ekstraduar nga shtetet tjera në Kosovë, e të cilët kanë qenë të kërkuara nga organet gjyqësore kosovare, kurse rreth 16 persona janë ekstraduar nga Kosova për në shtetet tjera. Rallë shije në publik. E specifik janë edhe rastet kur një siti Fast Kosova vjet në aksion. Të specializuar për arrestimin e personave të kërkuar ndërkombëtarisht, ata i dërzojnë tek organet kompetente më pas të dyshuarit ekstradohen jashtë Kosovës. Gjatë vitit që lan pas, 10 persona të tillë ju nënshtruan këtyre proceseve, por nga vende tjera që u ekstraduan për në Kosovë është një numër akoma më i lartë. Gjatë vitit 2023, Republika e Kosovës ka bërë 24 ekstradime në shtetet e tjera, me cilat ka një bashkëpunim në fushën drejtësisë në raportet ndërkombëtare me këto shtete, kurse 16 të tjerë janë ekstraduar në Republikën e Kosovës.
Nga Ministria Drejtësisë thonë se gjatë këtij viti synohet të rritet bashkëpunimi edhe me vende tjera ku ka munguar deri më tani. Ministria Drejtësisë po forcon bashkëpunimin ndërkombëtare në fushën e drejtësisë, tashmë është duke punuar në këtë drejtim me autoritetet e shtetit të Italisë edhe me shtetet të tjera rreth Evropës, të cilat normalisht do të fuqizojnë progresin e drejtësisë në Kosovë në marrëdhëniet tona me këto shtete mike. E njësit e çështjeve juridike në vend kanë treguar se si klasifikohen ekstradimet në aspektin e marrëveshjeve ndërkombëtare. Shteti respektiv nga vjen shtetasia e shteti, kur është i dënuar me një vendim të plotfuqishëm, atëherë nëse kërkohet ekstradimi, institucionet e Republikës së Kosovës obligohen ta realizojnë ekstradimin të tillë, pasi ta shqyrtojnë dosjen me e cila parashtrohet me kërkesë nga shteti respektiv. Avokati Ylli Zekaj ka treguar se çfarë ndodhet me vendet ku Kosova nuk ka arritur një marrëveshje. Me shtetin e Francës nuk kemi marrëveshje ende të lidhura për bashkëpunim juridik ndërkombëtar dhe nëse një shtetas kosovar kryen një vepër penale në Francë dhe ikë në Kosovë, ne nuk kemi obligim që t'i përgjigjemi për shkak se Franca nuk ka qenë ajo që ka dashur të nënshkruajë një marrëveshje të tillë. Shteti Serbisë tani më është një parajsë për kriminalët dhe janë të pamundur që t'i ofrohet që t'i kapën nga ana e zbatuesve të ligjit në Kosovë dhe si të tillë mesin të pa gjykuar apo të pa dënuar. Për dallim nga Kosova, gjatë së njëjtës periudhë, 78 persona të kërkuar nga drejtësia janë ekstraduar drejt Shqipërisë. Krimet ekonomike këtu në Kosovë bashkë me policinë e Kosovës kanë zhvilluar një operacion për shkak të dyshimeve se disa zyrtarë dhe qytetarë janë përfshirë në disa vepra penale. Lajmi është konfirmuar nga zëdhënësja e prokurisë së Prishtinës Laureta Ulaj. Ajo ka njoftuar se aksioni ka nisur nga mëngjesi dhe po hetohen dyshimet për kryerjen e veprës penale, mashtrimin e detyrë, dokumente të rrënshme lidhur me tatimin dhe shmangje nga tatimi. Në këto hetime mësues së cak i organeve është edhe një afares nga Prizreni me inicialet FP, i cili po hetohet në dyshimin për shmangje nga tatimi dhe falsifikim të dokumenteve. Po ashtu bëhet e ditur se bastisjet janë kryer edhe në objektin e ATK-s në lagjen Arbëria të Prishtinës. Ndërkohë këtu në Prishtinë, 4 persona të maskuar kanë hyrë mëngjesin e 8 janarit në një dyqan teknologjik në zonën industriale në një qendër tregtare në kryqëtet dhe kanë vjedhur pajisje teknologjike në vlerë prej 30.000 euro. Mendimin e karrocës së ushqimeve hapën dritaren. Rreth orës 5 të mëngjesit një ditë më parë, 4 persona të maskuar depërtuan në një dyqan të teknologjisë në zonën industriale në Prishtinë. As alarmi që u lëshua nuk i ndaloi. Vjedhja e cila u krye brenda 5 minutash shkaktoi shumë dëme materiale. Telefon, tablet, laptop e kompjuter janë vetëm disa nga pajisjet teknologjike që u vodën në këtë dyqan në Flajë, ndërkaq dëmet nga vjedhja po konsiderohen deri në 30.000 euro. 24 orë pas vjedhjes, lokali u kthye punës. Përmes një përgjigje me shkrim, nga ky biznes thanë se nuk kanë të dyshuar. Policia është duke u marrë me rastin. Jemi duke pritur përgjigje nga ta. Dëmi i shkaktuar pa dyshim që do të na paraqet problem pasi shuma është e madhe. Nga policia e Kosovës nuk kanë dhënë shumë detaje në lidhje me këtë rast, vetë se tregojnë se rasti është duke u hetuar. Pyetje televizioni ka dërguar edhe në prokurorinë themelore në Prishtinë, por nuk ka kthyer përgjigje këtë të martë. Emisioni frontale vazhdoi me informacionet të tjera pas disa ditë heshtje, më në fund europianët kanë reaguar në lidhje me rrahjen brutale të opozitarit serb Nikola Sandalovic. Nga Komisioni Europian kanë një përgjigje për televizionin të shtatë dhe kanë deklaruar se po e përcjellin nga afër rastin e kështrejtimit dhe të paraburgimit të opozitarit serb. Zëdhënësja e Komisionit Europian, Ana Pisero, ka thënë se janë në kontakt me autoritetet përkatëse për të pasur qartësitë plotë të fakteve rreth këtij rasti. Po ndjekim nga afër këtë rast dhe jemi në kontakt me autoritetet përkatëse dhe palët e interesuara. Është e rëndësishme që të kemi qartësitë e plotë të fakteve rreth këtij rasti. Presim që të drejtat e të gjithë qytetarëve të respektohen. Çdo ndalim duhet të bazohet në dyshimin e arsyeshëm për kryerjen e një vepre penale dhe çdo pretendim i besueshëm për dhunë duhet të ndiqet efektivisht nga autoritetet kompetente, ka deklaruar zëdhënësja Pisarno.
Ndërkohë, në kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lutfi Haziri, ka paralajmëruar masat të reja që mund t'i vihen Kosovës nga Bashkimi Evropian. Një javë para përfundimit të vitit, kryeministri Kurti paralajmëroi sulme të reja nga Serbia. Ai tash po vazhdon përgatitjet për sulme tjera në vendin ton, bashkë me disa pjesëtar të organizatës terroriste Mbrojtja Civile. Por këto deklarata po shihen si kamuflim për punët e brendshme nga opozitarët. Është nën kryetar i LDK-s Lutfi Haziri, ai i cili hedh kritika për diskursin e qeverisë. Kjo më shumë të frikon njerëzit tonë që jetojnë mërgim, jashtë. Mas shumë ti i frikon investitorët edhe bizneset, sepse natyrisht kur përmen çdo ditë luft edhe ajo që thot populli çka lip prej Zotit edhe mundet me ta dhonë. Politikoni nga Gjilani është ndalur edhe tek dialogu mes Kosovës e Serbisë, ku tregon dallimin e kahershëm mes dy vendeve. Rasti i fshatit Banja në Leposavi tregon qartë që ka koluare dhe sponsor si Serbia që jo vetëm që mbështesin aktet e tila, por edhe strehojnë. Por, Kosova gjithmonë ka bërë dallimin me përpjekjet e saj për paqe. Haziri ka krahasuar veprime destabilizuese të serbëve në pjesën veriore të vendit me të kaluarën e shqiptarëve të Kosovës. Por që dallimi mes këtyre dy situatave, sipas numrit 2 të LDK-s, është shqiptarët patën sukses e serbët po dështojnë vazhdimisht në veprimet e tyre. Mali ndodhi shtatori, ndodhi ataki terrorist përmes grupit që edhe ata u zonë kurth, sepse u parandalu, u eliminu kërcënimi, dhe tash ata janë ndjekje, ata që kanë shpëtu, disa në burg, disa në varë, edhe disa ndjekje. Lutfi Haziri ka paralajmëruar edhe një pagë të dytë të masave ndëshkuese nga BE-ja, pasi sipas tij qeveria ende nuk ka vepruar në përmbushjen e tre kërkesave nga samiti i BE-s në Moldavi. Emisionin frontal vazhdojmë me informacione të tjera, të flasim për zhvillimet në Bosnjë dhe Hercegovinë, atje ku është festuar një ditë dhe një festë që kanë shpikur serbët e Bosnjës, pra ditën e shtetësisë së Republikës Srpske në këtë vend. Dhe kjo po konsiderohet si një paralajmërim që e kanë bërë autoritetet në Bosnjë, pra pjesa serbe, për shkak se ata konsiderojnë dhe kanë paralajmëruar ndarjen e territorit, pra në Bosnjë Hercegovinë. Pra në pjesën ku banojnë serbët, edhe kjo është një shqetësim që përshihet edhe në Bashkimin Evropian. Fshekzjarët filluan fiks në orën 12, por jo për ndryrimin e viteve. 9 janari, që konsiderohet si dita e Republikës Srpska në Bosnjë e Hercegovinë, u festua të martën nga entiteti serb atje. Avionet amerikanë që fluturuan një ditë më parë këndej nuk janë ndryshuan mendjen Milorad Dodikut për këtë ditë. Në tensione politike, ceremonitë festive ku mori pjesë edhe ministri i mbrojtjes së Serbisë e të tjerë nga ky shtet vazhduan gjatë tërë ditës. E bashkë me to dhe kërcënimet nga presidenti Republika Srpskas në rast se shteti Bosnjës nuk u ajep disa prona që këta pretendojnë që u takojnë. Nëse ndodhë, ne dhe të shkojmë në kuvendin popullor të Republikës Srpska dhe dhe të marrim një vendim për pavarësin. Ne do t'i tërheqim serbën nga ushtria, policia, institucionet e përbashkëta. Ju rekomandoj që të mos hyni në këtë tregim. Ndërko, Bashkimi Evropian që e cilësën këtë fest si antikushtetuese, ripërsëriti qëndrimin për integritetin territorial të Bosnjës e Hercegovinës. Përveç kësaj, paralajmëroi edhe pasoja për liderin Dodik. Pasojat mund të jenë ato për të cilat do të pajtohen vendet anëtare. Ato mund të jenë personale, mund të jenë financiare, ekonomike apo ndonjë lloj tjetër. Tashmë kemi platformën për sanksione në rastin e Bosnjë-Hercegovinës dhe kur të vlerësohet nga vendet anëtare, si kemi arritur në momentin kur duhet thënë mjaft, atëherë mund të vendoset për të. 9 janari është nën ditën kur serbët e Bosnjës me 1992, të cilët e kundërshtuan pavarësinë në Bosnjës pas shkëputjes së saj nga Jugosllavia, deklaruan shtetin e tyre të ndarë. Nga Bosnja shkojmë në Francë, atje ku tashmë është zgjedhur kryeministri i ri i këtij vendi. Gabriel Attal është zgjedhur pra kryeministri i Francës një ditë pasi Elizabeth Borne dha dorëheqje.
Në moshën 34 vjeçare, Atal është kryeministri më i ri në moshë në Francën moderne, duke tejkaluar edhe Laurent Fabiusin, që është zgjedhur në moshën 37 vjeçare. Përzgjedhja është përpjekje e presidentit Emmanuel Macron për të rifreskuar mandatin e tij të dytë para zgjedhjeve parlamentare, të cilat do të mbahen gjatë të vitit. Atal deri tash kishte shërbyer si ministri i arsimit, ai do të udhëheqë qeverinë e re drejt zgjedhjeve të rëndësishme të Parlamentit Evropian në qershor. Ndërkohë flasim tash për gripin sezonal i cili ka përfshirë Kosovën. Sigurisht mjekët kanë paralajmëruar pra dhe më herët për ardhjen e këtij gripi dhe është rritur edhe numri i madh i pacientëve të cilët po kërkojnë ndihmë në qendrat e mjekësisë familjare. Fluksi i qytetarëve që po kërkojnë ndihmë në qendrën e mjekësisë familjare në Prishtinë javëve të fundit është shtuar. E ata që po kërkojnë këto shërbime janë të moshave të ndryshme. Sipas kryeshefit të kësaj qendre Valdet Hashani, ka raste ku brenda ditës një mjek ka kontrolluar mbi 100 pacient. Kemi detyruar personelin shëndetësor që të ndërprejnë edhe pushimet vjetore dhe mjekësore, me qëllim që të dalin në ndihmë mjekëve tanë dhe infermierve, me që t'ju them drejten ka pas qendra ku numri i pacientëve ka të kaluar 100 për një mjek. Por ky nuk është problemi i vetëm. Hashani ka njoftuar se po përballen edhe me mungesë të stafit mjekësor. Këtu paraqet një problem të jashtëzakonshëm edhe mungesa e stafit mjekësor, me që e dini disa herë jam prononcuar dhe kam thënë se Prishtina nuk i ka 180.000 banorë siç e kemi në bazë të regjistrimit të fundit. Ne ofrojmë shërbime shëndetësore sigurisht se për 500 deri 700.000 banorë. E përveç gripit sezonal, ai po ashtu ka treguar edhe për rastet kur qytetarët janë të infektuar me COVID-19. Tani cilat tipe të viruseve nuk mund t'ju themi, edhe pse kemi raste kur pacientët tonë ose punëtorët tonë, punëtorët shëndetësor, po flas për mjek dhe infermier, kanë konfirmuar se kanë pasur edhe COVID-19. Kryeshefi i QKMF-s ka thënë se gjatë kësaj kohe janë përballur edhe me numër të kufizuar të barnave. Emisionin frontale vazhdojmë tash me bisedën në studio, do të flasim për zhvillimet politike në vend, punën që e pret kuvendin e Kosovës, mirë po edhe rolin që do të ketë Alianca për Armërinë e Kosovës për këtë vit. Për këtë arsye kam ftuar në studio në emisionin frontal shefin e grupit parlamentar të Aliancës për Armërinë e Kosovës, Besnik Tahiri. Zotë Tahiri, mirë se erdhe. Faleminderit shumë, mirë se u gjerse. Urime viti i ri, se s'kem pas rast më herët më. Urime edhe juve na. Përpos një mesazh që më ke dërguar. Na shkoft mbar. Ma ke vërua dhe ditë lindjen, po kam përshtypjen që patëm shumë arsye me vestu për këtë vitri. Liberalizimi vizave, targat, faturimi energjisë elektrike në veri, kështu që shumë arsye për të festuar. Ditë lindja juaj. E po, tash. Ne jemi, me tonë vete, ne kem kalu një vetë shumë të fështirë vitin që shkoj, vitin 2023. Për vlerësimin tonë ishte me të vërtet një vit i humbur. Kur thom një vit i humbur, po mendoj edhe në rrafshin e brendshëm, edhe në rrafshin e jashtëm. Në rrafshin e brendshëm, qofse e bojmë një vlerësim bazë dhonave që i kemi. Në dy vitet e fundit shihet që mbi 1 miliard euro nuk janë investuar në Kosovë. Pra, 1 miliard euro kjo qeveri për 24 muaj nuk ka mujt me i shti në funksion, me pas ma shumë rrugë, ma shumë shkolla, ma shumë qerdhe, ma shumë ekonomi zinxhirore. Për shkak të masave që keni fjalën apo? Urna? Për shkak të masave që janë vendosur Kosovës. Jo, jo, po flas për buxhetin që ka pas. Konsoliduar, jam të fol. Këtu s'ka të bëj asgjë me masa. Jemi të fol për buxhetin që është dashur me shpenzu. Mendova ato projekte që janë ndalu për shkak të qytetari i Kosovës arsim duhet me ditë që në Kosovë nuk është investitor as BMW-ja, as Mercedes-i, as General Electric-i. Është shteti. Pra me taksat tona ato kthehen në funksion dhe krijohet një ekonomi zinxhirore prej punëve që bën në ndërtimtari e pastaj deri tek gjitha aspektet tjera. Këto kanë mungu. Në anën tjetër, ajo që mund të them për çfarë është karakteristike viti 2023 është shtrajtimi enorm i jetesës së secilës familje. Pra secila familje sot vuan me lidh mujin me muj. E vërtetë. Pra ka problem serioz edhe nëse janë dy njerëz në punë me mujt me
Mi për të ku që thuin. Harxhime që i nevojitën të uni sprej njëtë normale me bo e deri tek qështjet bazike. Nuk është adresu kjo. Do më nështë rritë se cilit shmim, vetë se rogat nuk jenë rritë. Asë në sektorin publik dhe asë në sektorin privat. Qështje shumë problematike ka qenë dhe vazhdo në tjetë energjia. Ne kem fol kujtohet para dy një vjet e gjys, e spjegoj isha në kuvend Kosovës që ju jeni të na fakturu njerëzve që i shpenzojnë 1800 kW, çmimin pse unë duhet mi apagu dikush që shpenzon o jone. O flas njeriu që se cila familje që shpenzon 1800 kW, atit apo asoj i trefishohet çmimi dhe duhet me pagu për familjet që kanë shpenzuar nër 800 kW. Pse nëse po don me pas këtë rrethon, atë subvencionoj aq çka ke subvencionu verët si shtet. Kjo është një problem i madh. Në anën tjetër, do të paga minimale, sektori privat. Sektori privat, për shembull, i ka dy ankesa. Kur flet me ndërmarrësit, me sipërmarrësit, ata thojnë, nuk ka investime kapitale, kemi presion prej qeverisë, kemi presion prej shtetit, në anën tjetër nuk kemi çarkullim. Kur flet me punëtorët, punëtorët thojnë, rrugat i kemi të vogla. Dhe kur diskutojsh me këto dy tema, e shet do të që në sektorin në ekonomi, në mungesë të investimeve kapitale, në mungesë të vizionit ekonomik, realisht kemi probleme serioze. Pasandej, çka ka ndodhur diçka në 2028 që duhet më theksu? Ka të bëj me transakcionin e drejt për drejt që shteti, qeveria e bën me qytetarin. Do të thotë 56 milion euro u shpërndon në fund vitit. Pe i morën vetëm pensionistët. Që ose i shojnë pensionistët, do të thotë, ja ka jop 100 euro. Që nën kupton në mujt, për 12 muaj ja ka rrit 7 euro. Ti vend se mi ja dhon një herë 100 euro, pse vëlla nuk e ke rrit pensionin, me buxhetu, me shtin buxhet, dhe pastaj e me shku gjatë gjithë ditit. Po nuk është aq let, më thon pse se ke rrit, se na let mundam të thon që po nuk shiko, po ti kur në qeveri nuk duhesh, nuk ka zol, unë kam qenë zanë skrimisë, në minisë, nuk ka zol. Se si kemi rritë, ju pensionën ka 100 euro. Ide i kemi rritë pensionet, jo nuk kemi rritë të pensionet 100 euro, ju në dhonë 100 euro. Po dhe po, po thani pëse se, pëse ka rritë kjo se jo ka do ka 100 euro. Pëse se keni rritë ju? Shqo, Arsim, ne, po flasë për Alon, se ne kemi qenë vetëm 18 muaj në kohën kur 2017-2019. 18 muaj kemi qenë qeverisë, në qëse e bon krasimin, e qeverisë Kurti dhe qeverisë Haradinaj, sot në 20 vjet e fundit, më shumë ka qenë udhëhet si qeverisë vetëvendosja se Aleonca. Pra nuk mundet vetëvendosja me akuzu Aleoncën për 20 vjetorin, për shkak se në 20 vjet e fundit, më shumë ka qenë ma gjatë ka udhëheq Albin Kurti se Ramush Haradinaj. Dhe unë po e bëj balancin. Po. Unë mui me tregu që ka kemë bo ne. Ne do të e kemë bo ligjen e pagave, po. Ne e kemë bo ligjen e ushtrisë, ne e kemë bo ligjen për Prishtinë, ne e kemë përfundu statutin e Trepçës, nuk është diskutim në Bruxelles, është e Kosovës, ne e kemi bo pavarësinë energjetike, dhe ne e kemi bo ja kemi dhonë ligjen obiliqet, do të sot, qytetarë të obiliqet e kanë fol, asoj qeverie, dhe një mori tjera veprime që mëjë me të thonë për 18 muaj. Kemë vendosë toksën 100%, jo, rrit liberalizimin, ati nëmbroj, më falë, ati nëmbroj diso të cilat po cilësohet si sukseset të saj qeveri, dhe qëtë ishtë për pës. Jo se kena rritë liberalizimin e vizave, jo targat nuk e kene regullu qërsin e targave, jo nuk e kene qërsin e energjisë elektrike faturimit që tash nga një janare dhe të fillojnë pra sërbët të paguen, ata që shpenzojnë dhe të paguen energjinë elektrike. A nuk është kë një sukses i kësaj qeverie? Në saj përket liberalizimit vizave, liberalizimi i vizave vjen si rezultat i 4-5 qeverive. Po. Bile, kur e shem e sy kritik edhe real, levizjave të vendosje dhe ale onza, kur ka qenë në protesta, në atë ko akuzohet që ka pengu liberalizimi. Dhe që është e vërtet. Shiqo, do të unë flasë realisht, flasë sinqerisht, unë e di edhe mujë me thonë edhe kritike në ale onzës. Mi po unë të tregoj sa kësi shka kemë boni, sot, qytetarët e Kosovës shkojnë në Hanë e Lezit, për mes autostradës që e ka ndërtu në kohën e ministrit Lekaj Aleonca.
Dhe ne sot jemi në polio sot u kom proces gjysor për këtë projekt. Për këtë projekt, domthon projekt i cili domthon për një kohë rekord e kanë punë një borx që ka qenë i akumuluar, por ne ke marr vendim. Kjo qeveri nuk ka marr asnjë vendim serioz. M'fal, asnjë punë serioze. Po. Që duket përveç urës në Saradran, që e lidh shokun Arben Goshit, edhe Bek Berishës, unë nuk di me të vërtetë. Ani paska i paska na ofru Bekën edhe edhe tash kjo po bëj pak në haj në mesati. Mirë, po me të vërtetë unë kisha pas shef me arrit diçka. Shi çoni. Katër herë ka qenë agjendën legjislative ligji Pogav, Arsem. Katër herë kanë shty, kur e kanë bë, e kanë sakatuar në sistem total. Më thon sot Narsim, profesor profesor universitar që po më dëgjojnë, asnjë nuk flet. Nuk i nije domthon asnjë në zonë me thon me kallzu të vërtetën sa ju ka zvogëluar rroga. Sa i ka probleme? Sot mjekët nuk po flasin. Vetëm specialistë do ju kanë rritë rrugën. Po. Domthonë vetëm specialistë mund të thonë se kem një rritje të mirë. Tira rritje janë këtë djeshme. Domthonë, këqyre me policinë e Kosovës. Para mendoni e vendosen e dulën protesta, njësia speciale u detyru me dalë, se kush del në qef protest. Vallaj, unë e në konë, shiqon, ne kem qenë shumë në opozitë, dhe me vetë vendosin bashkë. Por të probleme e dalë protest. Ama ndosh më dhesh trashe me ecë, e me brojërite, me mojtë e pankort, e me najtë, nuk donë më hije kur t'heshën protest, nuk bolë më hitë nesër me të mos me dole apet, anje du të me dole mas nesër, anje du të me ndërtu një kaus, anje dikur shumë problem, kur kush për qef, asa ta polisë ka ndolë protest. Aje që du me thonë është që viti 2023, tani do të flasë pak për svidat, viti 2023 Arsim, është viti humbër për Kosovën. Po, tha Varamo Paradina në një postim që po atë dje, por dje kisha deputetin e Lëvizjes vetëvendosje, tha realisht viti 2023, pra është viti ku janë vendosë bazat e një suksesit të cilat qytetarët e Kosovës po i shijojnë që nga një janari e tri nga tu i përmenda. Unë e një tri i përmenda, po du me i reflektu. Për liberalizim, vetëvendosja ma shumë ka pengu, po. Se sot që ka bu diçka. Punti ka në krye, dhe demarkacioni, dhe me tri ligje, është votu në kohën kër nakem kom qenë. Pastaj, qështje teknike ju mbo në qeverinë Mustafës dhe të thaqit. Edhe pak në të Avdullahotit. Kjo është e vërteta, tek energjia. Kjo është një marveshje e cila të shojmë si të të shkonë. Po. Aleonca, qëndrimi Aleoncës, është shumë i thjeshtë. Ne e mbështesim në çdo veprim që Albin Kurti e bën në shtrirën e ligjshmërisë në verën e Kosovës, po. Duke përfshirë edhe këtë. Edhe për këtë nuk e kam problem me i thonë aferim. Apo i thua aferim? Aferim, absolut, për çdo veprim që e ka bo, po nuk janë veprime për sepse, me... Po, sepse çështja rrymës, dhe më dhe vazhdimisht sërbet nuk kanë pagu rrymë, vazhdimisht e kena pagu na rrymën që ata kanë shpenzu, ta shëtutje duke që kjo nuk do të ndodhë. Dëgjëm, na mas pari duhet me pritë që ka do të ndodhë. Si veprim, po. Është në regull, është veprim që është pjesë e një marveshje e para shumë viteve. Që su zbatu kërë. Të cilën levizja vetë vendosin, që ose e sheni, po. E ka kritiku në format matë ashpër të mundshme. Ju kujtohet koncepti elektroserveri. Po. Tash, qytetarët e Kosovës, kur të vezë, ku e denë se thëjnë e qysh pe paguin. Veç për du mja qitë në men, është qaj elektroserveri që kritikojke levizja vetë, aja është që është të bojnë kasimin. Ja qeveria kurti, po qaj elektroserveri që kritikojke. Në regull është, kanë qaj nga bëjnë në regull. Lete inkasatë. Aja që duha të them, është që përri potencioj, është të vërtet që ka pos edhe sfida të cilat ju në prodhu prej Serbisë. Po. Sfida kryesore ka qenë politika armisore e Vučićit. Sfida ma e madhe e këti vidi, për cilë nga kanë bo krenar policia Kosovës, jemi shumë e dhimbje për humbje në herojt kombi të Afrim Bonjaku, është në gjarja me 24 shtator. Do thotë, jam unë ajtë që kom propozu rezolut, që kom shkru me bashkë me grupin të amë, dhe është adaptu edhe për levizme dhe vendosje saj përket 24 shtatorit. Pra, na i kem dhonë bështetjen, na nuk i kem letë, se kem një armek shumë fështirë, po. Me cilin po përbalohë, dhe në këtë garë nuk i ka letë asë kryeministri Kurti, si kurse që nuk i ka letë me shtri edhe sovranitetin në veri për gjatë, se nuk u shtri për një kotë gjatë. Po. Mirë po, që është problemi. Do t'i Kurti të më thonë i ka shkel të gjitha kauzat e veta. Kjo njeri u ardhë në pushtet me dy kauza, Arsim. Kauza e parë ka qenë jo negociata. Kauza e dytë ka qenë vetë vendosje. Kjo kur ka ardhë në qeveri,
Jo që s'ka negociue, po gjithë të në kohën, veç ka negociue. Kë, me Zavens, kryeministrin e vetë. Në mund veç në Bruxelles, për negociota kanë full për dialog. Kush s'ka full sen? Për shkak se nuk ka. Në mund, ka uzën e pare, ka shkel me dy kom. Ka uzën e dytë vetë vendosje. Të gjithë vendimarin, edhe elektroserverin, edhe targat, edhe këto, këto jënë, kjo vendimare ka qenë Bruxelles. Po. Nuk është e ti, por nuk është vetë vendosje. Çka ka vendos vetë? Është po, ka vendos vetë, do të thotë me u mundu me kap sistemin e drejtësisë, ka vendos vetë me i vendos njerëzit kryesor politike partijak, edhe ma shumë se që i kam bu parti tjerëne, por institucionet pavarura, dhe me disa ligja, ligje që pas ta i rëzoj gjykata kushtetuse, dhe mund dhënë të të plekte edhe gjykata kushtetuse. 2024-ta, disa fjallë, është vetë shumë sfidusë. Ne jemi hynë 2024-ën me dy ndomet mëdhaja që i ka lënë qeveria Kurti. E para, ne jemi në sankcione, vendi vetëm në sankcione, edhe dyta jemi në marrëdhënie tepër problematike me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Këto dyja duhet mos sanohen. Duket kjo raportet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë relaksuar, nuk janë si kanë qenë dikur tash. Tash unë nuk e di, janë relaksuar, nuk janë relaksuar, mirë, po unë nuk di çka ka në zemër. Po, ambasadori i Shëbasë në Kosovë, e as Blinkeni, e as tjertë. Une i përcjel që ka thojnë dhe që ka veprojnë. Da më thonë, neve, qësh nga ka nërë njojët, brarësim? Neve nga ka nërë njojët të qenë partneritet plot në Shëbanë. Që nga s'kem pos njerës, më falë, s'kem pos njerës, as në Afrikë, as në Amerikën Latine, as në vendet tjera me qumë për me lëbu me bo. Ne kanë lëbu Shtetë e Bashkuara të Amerikës. Ti nuk e ki as një njojë. Po, veç tash këta kanë gjithë një forum tjetër, për shamall që njoja pasaportave u bë falë zotit Jakupi, si që po pretendojnë. Ma vëra se më zbërë në i gore. Jo, unë po citoj që kanë thonë të tjerët, pra merit një... Maspori... Komerita edhe zotit Jakupi për njohjen e pasaportës nga ana e Spanjës. Qytetari i Kosovës, i cili tani lëviz lërshëm, edhe në Spanjë duhet të adinë qëka që ka ndodhë. Quhet DG Home. DG Home, që është departmenti që merët me këto punë, e ka lëshu një komunikat, për shkak se është vendim kolektiv i Unionit Evropian, me Selinë Bruxelles, që me njoft liberalizimin lëvizin e lirë qytetarëve të Kosovës. Rrjedhimisht, një vend antar i nënshtruhet me direktive, si kur për shembull, a di që thujnë, i ka hap kapitujt. Po. Për shkak kroat kanë është dosht me mshel të gjitha prodhimin ku bëhet mishi i thatë edhe djathë dosht me mbys është direktiva e kanal. Nisoj është direktiva e Bashkimit Evropian e detyron shtetin e Spanjës me njoft një pasaport të një shteti tash që udhëton lirshëm. Sa nuk ka merita gani Jakupin këtë? Jo, ndëgjam, unë me të vërtet, unë e kërkoj prej Ministrës Gërvala. Sinqerisht e kom se kjo është kërkoj prej Ministrës Gërvala. Të japë një sëqarim të sakt, se qka bënë kjo njeri që i fiton në vit, në muaj në falja në vit, në muaj 7.900 euro. Roga e ti, 7.900 euro. Unë nuk di qka bënë kjo njeri, asë nuk e di kurin, edhe unë e po të regoj. Kjo është një tim që do t'i këthejet më apa. Unë tash nuk e di që ka bënë, përshkak se mund do që a i bënë a i punë t'jash zakonëshme. Po. Mund do që na vjen njoja pe Sponjës, a na vjen pe Slovakisë, edhe nga duke me dhonë të rritë njera. Po, të pakten të dim që ka... Mirë, po, nga nuk kem asni informacion, edhe të da ngrisim këtë qështjen në kuven, saj për këtë punës e ti. Ministra ka thënë që nuk mundet me tregu, përshkak se është një diçka që nuk do të mu bo publike me tregu, qëfar po ben zoti Gane Jakupi, përshkak se pola tjetër mund të pengoj punën e ti, kështu që ndoshta ka arsye kërë e thëtë këto. O, nuk ka asni arsye se jo veç Gane Jakupi, po kretë Gane Jakupat e levizesve të vendosje, e tëna partive të Kosovës, me që me i vendos në Madrid. Po. Ajo pun nuk regulohet me këtë presjan. Përshkak se Madridi nuk ka asni problem me Kosovën. Madridi ka problemin me Katalonin. Do të thotë është problem i cili është i brendshëm i raporteve të shtetit më nëna Spanjës. Sikur se njësoj që është me Qiprën. E ka problemin e vetë. Kush ka qenë në Nikozi? Unë kam qenë Nikozi. Ka qenë është muri që ndonë Nikozin prej
Cipros greke dhe pjesës turke. Do të me kalu me pasaport sikur që presim në checkpoint apo porat kforit që janë. Çfarë do të un kam çan e kam po. Ajo është arsyeja pse nuk e njeh. Greqia nuk e njeh për shkak të lidhjeve që dihet, domthonë nuk. Ishte ofër Greqia për tani orë. Po është ofër, e na e bën më ofër, apo e bën miq, e bën nëse na njeh për shkak të Amerikës, për shkak të miqve punës që e bën Mbretëria e Bashkuar. Jo, për shkak punës tonë, për shkak Selmine, Albin Kurti kishte disa vizita të shpeshta vitin që shkoi pra në Greqi dhe e paralajmëroi edhe vetaj që mund të ndodhë diçka. Që s'ndodhë realisht. Albin Kurti dhe kjo qeveri është mirë që në vitin 2024 me lona i vepër infrastrukturore me alon këti popli dhe këti shteti. Pa, është suksesi vetëm pra infrastruktura, suksesi i një qeverie që do të identifikohet? Jo, nuk është, absolutisht jo. Sëpse... Mirë, jetës japë kuptim veprimet e vogla. Veprimet e mëdhaja jenë veprimet e cilat mbarët për shumë akterve. Qeveria i bën dy pjesë. Pjesën e politikës thjashtme që spjegova, që s'ka qenë kur ma keq, edhe pjesën e veprimet brendshme. Pse o keq? Cili është një lejë? Të gjëmë, e ko shumë keq, kur 82.000 shërbjus civil kanë prit, edhe kanë, sa kanë prit, do të thotë me lëviz në pagën e të njëtën e tyne. Paga e tyne është buka e fëmijëve tyne. Do më nuk është ajo përqe, ajo është paguma, asë një lëvizje, paga minimale. Do më paga minimale është bloku, është ne kemë dërgu për shkak se ne kemë kundështu për shkak të veprimit që kam bo me veteran të shishin dorë Kosovës. Do të veteran të të paksu, të ndruji, hala folet, do më thonë, për punën e veteran. Po të zotnin, qofë se ki probleme me qështje që lidhen me numër, merë na i veprim, po mos i penalizon njërës. Po, dhe. I ka, do më është të penalizu. Pra, në këtë qeveri, e gjithë logjika ka qenë me prek tema populiste, edhe kryesisht me tema që jenë shumë sentimentale. Për shembull? Për shembull është raporti me Serbin. Po. Tani në veri. Tani do të thotë veprime të caktuame të cilat u dokshin si shtrirje së realitetit, por në fakt kanë probleme serioze. Që, Arben? Arsen. Se e flas shpesh me Arben Goshin, e të thash Arben. Të arsim, jënë do të qështje që s'ka nevoj spjegim. Nuk mund është me 100 vot, a mu bo kretor komune. Dhe ti e merë një vendim, e që një kretor, mas 3 mujve, thu vala do të mjanis tash një ligji me bo peticionin, e për mas peticionin me rëzuhu se kjo nuk ka kretor legjitim. Më ti e dëpsa Kosovën, e dëpsa në sëmanitetin tënë. Ajo që duhet me bo edhe që duhet me qenë një, është kur ka balafaqim, rasti 24 shtatorit, ne, edhe si subjekt politik, edhe unë personalisht, kam punu me gjithë deputet, edhe duke qenë antari i parlamentit në Asamblen e Këshillit Evropës. Mirë po edhe me ambasador, edhe me çdo komunikim, në mund kam folë për rolin të për anëmisor të Serbisë. Mirë po, në smojmë jam brojt, Albin Kurtit, ministrat e vetë, të cilët jenë të dështumë, shqyqën në Ministrin e Tregtisë e të Industrisë, skandali me rezervat. A dimë më kalëzu për një vepër, a një park industrial, a një veprim të vetëm. Shqyë ekonomin, Ministrin e Ekonomisë, tregëm një, dhe mund qëka ka ndodhë një vepër, qëka ndodhë e hombëm investimin Amerikanë në dëgasit, asë një investim dhe vetëm nuk kanë do, do të të në botë, në kohën, kur në tërë botën ka investime në solare, se këta kanë folë shumë për investime të energjis alternative. Ku janë ato investime? A ke po në një këqyrë, e kura në moratin. I qke 56 milion, a disa fabrika i ndërtën me 56 milion, minimum 15 fabrika. Do mund me një 5 milion, një fabrik, i shtinë në punë 100 vetë. Dhe më thonë, me qatë 56 milion me koni i projekt, e kam bu fundin sovran, qka ka ndohet ma të fundin sovran? Ku, apo më më të rikë, qka? Jo, po qka ka ndohet? Përse dhe ju s'po i ljeni, se ata me bëndi veprimi, po qeni gjukot kushtë të tjusë. Hadep që pe kry këtot, që po t'i ketë, që po i thujem Albin, në regulli e, mirë t'i je me qa ke bo. Se ka qef me janë njo, që po janë njo, dialogon e, vere, dhe ketë po janë regulli. Hadep folim pak për arsimin. Më falë,
A din ti që Kosova e ka marë vlerësimin më të ulët në PISA për arsim në qeverin e Albin Kurtit? Nuk ka qenë dallim shumë i madh edhe Jo, jo, po e kam PISA në raport me qeveritë. Këta kanë orë me premisën që na jemi intelektual, na jemi doktor shkencat. Ku je, ku je? Hajde po flasim për cilën duhet të shkënisë për bënisin e punëve të jashtë. Am tregon ti mua përveç që mua më jadon një vlerësim që është ble në ndërtesë në Washington, që hala se kum po, besoj që kemë shku në do të jemi në Washington vizitë me kryetorin Haradina e në fund se po fton edhe mua se kemë shku. Do të thotë për pedhosha të vjet. A bën më tregu për një arritje të vetme që ka ndonë në politikë jashtë, veç një. Kur kam shku zotë Haradinaj, kur keni me shku në... Do t'jemi në fund këti i muaj. Apo, me ftesë të? Ne jemi në me ftesë të në lutjet mëngjesit, pasaj do t'kemi takime në kongresë, në senate, besojnë një gjithë. Se kje puna e vizitës të Shtetit Bashkuar të Amerikës është bëgje temë interesant, për shkak se ka pas refuzime, her pas herë... Po, ajo, të tërsem, po du me thonë që qatë vepër po ta një, por mes me po kredzit, që po ta një, që po ja një, edhe Hajrulla Çeku do investime që i ka bu. Por ne po tregojnë 6 ministrit kryesore çka ke bën. Ministrit e ekonomisë, je dështim tregtin industri, asë në investim të vetëm. Në ekonomi, totalisht, çka ka ndohet, çka u rrit në ekonomi, është veç çmimet. Po. Çmimet në energji, çmimet e rrymës. Sigur që janë rrit gjithë kohë. Asë në investim, në arsim, je në mas ultin, historit Kosovës. Ka qenë pandemija, ka thënë ministri arsim, ka qenë pandemija. Pandemija ka kalu që 3 vjetë. Na jemi do mund që 2 vjetë pa pandemi, 2023 dhe 2024. Kushtë tesi është pisës është për 3 vjetë, se me thonë. Tash, do të të furau, politikën e jashtë, asë një e veprim që me thonë hëpë, administratë shtetit, paga të jënë metë, do mund gjithë shka u rritë, vishë paga u metë njësoj. Sektor privat, 1 miliard euro nuk i ke investu, që ka me thonë, që e për këtë po tëmë në regullë i kia tu. Këtë në regullë, po tëmë nuk e punu asë gjo. Nëse të posë parasysh këto krejt që i përmandët ju, që ju po cilësoni dështime, unë nuk kam drejt me thonë. Po, a dhëtë me shku venin zhjetë jarë zakonëshme? Shri që, këta jenë mjeshtër me zbulu tema të cilat nuk jenë tema. Që po e shpegoj pëse nuk është tim. Viti 2024 është vetë zgjedhorë. Pra nuk i që ka pyt, a është, a nuk është vetë zgjedhur. Që po të regoj pëse është. Zgjedhjet duhet me umbojt në fillim vitit të arshëm, një janarë. Po thëmë që në fund janarit. Që në nënkuptan, në zgjedhjet e regull, ta zgjedhjet shpallën mës herti, 6 mujë për para, që i bjen duhet më shpallën 7 apo 8, ose 9. 7 apo 9 shpallën zgjedhjet. Që nënkuptan, na jemi në zgjedhje. Kur shpallën zgjedhjet, na jemi në fushat. Na mos kemi vakt më morë me, mas pori parlament nuk ka. Na jemi në fushat, bën listat, komisionerët, vëzhgus, pra na jemi në proces zgjedhor. E tash, pse ndodh kjo është, me rëndësi të shpjegoj pse ndodh kjo. Shpikja e temës së zgjedhjeve e ka vetëm një qëllim. Mos me u marrë me problemet që thash. Mos me u marrë me rritjen e çmimeve. Mos me marrë me uçmimin e energjisë elektrike. Mos me u marrë me rritjen e pagave. Mos me u marrë me investimet kapitale në sektorin privat. Mos me u marrë me forcimin e sektorit arsimit. Mos me u marrë me çështje shëndetësisë. Pra shpiket një temë, dhe tash njerëzit flasin për zgjedhje. Kush me kam pobon? Po veç për zgjedhje, besni ka fol kryetari i Aleancës për Armërinë e Kosovës, Zoti Ramush Hardin e ka thënë pranverë do të ketë zgjedhje jashtëzakonshme. Por nuk është se ka shpik lëvizja vendosë temën e zgjedhjeve. E ka përmendur dhe ka kërkuar që me pas zgjedhje në pranverë dhe lideri i Aleancës. Opozita gjithmonë kërkon zgjedhje, don zgjedhje. Çu shkojmë në zgjedhje? Unë po të pyes çu shkojmë. A ja Albin Kurti do rheqja? Ta merr mendja aty që Albin Kurti i lën gji patezi e gjithë këto privilegje që i kanë. Me çfarë po pyes? Amon. Ai e din çka din, çka dihet. Edhe në sondazhin më të mirë si ka më 50%. Edhe më të mirë në sondazh. Por renditet e para, kështu që nuk besoj se është problem për vetëvendosen nëse shkon zgjedhje jashtëzakonshme. Po, veç po tregoj çka din. Nuk shkë. Ja pa i dorëheqje me u dërhiq për një mandatit që ka fitu mbi 50%. Dhe që se rezikon të mundohet që dënë me bo në esen, dënë me vetë shpërbo, një kohë caktume kur e shë në sondajë që, po vru, po s'ka, a sondajë që i bojnë 25% nuk kanë dosh mu deklarue, se njerëzit nuk kanë dukdojnë mu deklaru, për shkak se njerëzit kanë pas shumë shpres, njerëzit dhe kanë bështet shumë, njerëzit dhe kanë folë,
Njerëzit mu më kanë thonë gojë, o Allah, e besnik, po vje keq, po kësi heri Albinit. Veç Albinit. Po ta shko vet i shtasht. A i ke taku njerëzit e njejt ti? Po, qështë, në më thonë kanë. Edhe vazhdo njerëzit me mëndu njejt, apo? Njerëzit më nohën gjithë shka me e lidhë për me justifiku votën, e lidhën kryesisht me shka ka ndodhë në aspektin e dialogut edhe në veri. Ja ka bo, kështu, vëqicit, ja ka bo, ashtu. Po shka, ja, a ja ka bo, po shka ndodhë, shka bo. A ndodhë diçka. A fitoj diçka Kosovë. A më qëtë piesë e ka të fort. Me qëtë piesë, me që kjo është pjesë... Me qëtë piesë ju mëjti. Qëtë pa, me, aja është, qëtë të shetë që po i levizin, pak, në më, në këtë piesën e ka të më, në më, e ka shumë dëpt. Pjesën e, të gjitha pjesën sektoriale, që i numërova 7 sektor, e ka dëpt. Për shumë, une, ku shkoj për përdujem, e shumë që më duhet me thonë që po punojnë atë rrugë. Po, me kom po, po punojnë, nuk kom problem, janë një. Po shkova për Gjelan, prom ishem në Gjelan. Po. A më dhona e rrugë është të merë, shkon për Mitrovic, e ki të merë që në so vjetë, në mund që 3 vjetë për një cukë nuk po bëhet. Rruga për Dugagjin, autostrada e Dugagjinit e ka lëviz, tash e ka kthy për me e bo një zgjerim një rrugë prej Stogut. Ajo është ka i del 2 fish ma shtrejt se kjo tjetra. Shëndetësi, shkon që këku, shqie, do më tonë, a ka dalim diçka prej para 3 vjetë. Narsim, në paga, në më këtë pjesë e ka absolutisht pambullume. Dhe e ka referencen. Referenca është 1 miliard, mbi 1 miliard euro të pa investume në projekte. Mm-hmm. Kjo nuk kalan. Po, por, okej, le themi që është ashtu si që ju po thëni, por... Po, nuk po, po, mune po thujnë dokumentat e... Jo, po të kuptoj. Po, po të më thotë që... Nuk thëmë që unë jemi kujdes shumë qka foli, që është janë një meritat, u s'kom problem, po flasë në me raport. Por, mështetja për Levizin dhe vendose vazhdojnë tjetë e modë. A ka një shpjegim kjo? Po, së porin nuk e di sa është. A vlasëm për disa sondazhe që janë bërë, po di ke paka shumë dhe komunikim me njërë që e kim. Po, na duhet të ndëgjëm, kur është kjo situatë, mas pari, dhe dhëtë, une sondazhe gjithë i marë seriosisht. Kur si marë, me, dhe gjithë, a, i pas kam bërë për, kur, që s'ka e shë, e këshyri serios. Që ose është një mbështetje, do dhëtë mbi 40%, kjo i bjen që i ka 10% ma pak, që i bjenë në numra, 10% numra janë 993.000 vota. Të më 903.000 njerës ka ndonë në votime në zgjedhjet e 2021, që i bjenë 90.000 vota ma pak. Ato vota shkepe ndikon, shkojnë, dhe më thonë shkojnë në 3 parti. PDK, LDK, AK. So ka lëviz, nuk e dim përshka këse njerëzit një numër i madhë, jenë ndonë, jenë 25% jenë pa përcaktur. Po. Dhe të ajeromje, edhe të papërcaktum, ata nështë e votojnë krejt 25% vetë vendoshen. Po, va, ki që 25% kur i e papërcaktum, ma letë shkon në opcionin tjetër, se këtë duhet me këshyrë ka po shkojnë. Nuk mëj me thonë ka shkojnë. Mirë, po, unë e veç e di që a kemë punu, si Alliancë, se më folë edhe për Alliancën edhe me 18-in e kemë një pritje, shpesoj që do t'jeni aty dhe gjitha ta... Po, ku më në si Alliancë, fillimisht, na jemë partia e vetëme në vitin 2021 që kemë thonë mirë që ka ndonë ndryshimi. Ju e dinë, Ramon Sharadina i vetë ka thonë, televizion ka thonë mirë që ndonë ndryshimi, te provojmë edhe këtë opcion. Po, vishtë po i thënë i mashtrus. E po, jo, po, dhe që ne kemë thonë mirë, mirë po i kemë thonë që se këqy kë njëri po mashtrën. Edhe i ka ndonë, rrenë mashtrimet, rrenë i dulën që i elaborohet. Jemi përmanë. Jemi kompë për një ndryshem. Si Alliancë, ne kemë ndonë në vlerësimin të KDI-së të fundit, Institutit Dramatik të Kosovës, në vlerësimin e Institutit të Drejtësisë të Kosovës, si grupi parlamentar më aktiv me tema. Do të e këshyrë e bona një analizë para se marë këtu, do të 10 trueza sektoriale në kuvend Kosovës i ka mëjtë grupi parlamentar e Alliancë Pramnin e Kosovës. Po. Na e kemë bo pjesën që duhet me bo në kuvend, si kurse që e kemë bështet, shumë herë e jemi po asë arsimi, jemi po pak si me dyshime se që këtu e mbështeti Aleon Veramush, e mbështeti Besniku, grupi parlamentar, mos që mbo me ta, dhe më është ka pos hipoteza. Jo, jo, na s'kem pos, nuk kem qysh mos me mbështet kryeministin e Kosovës, kur është balafaqen me Aleksandar Vučićin e me Sërbin. Dhe ato e ka gjithkush, besoj. Absolut, gjithë e kam bo, dhe më edhe e bojmë, nuk ka. Në tema sektorale kemi qenë shumë ashtë po. Si qeverisje lokale, arsim, Alianca ka që kur des nesër Smail Latifi lësh shpirti. Larkoft. Larkoft. A i ka veprat e veta.
nisoj është Ardioni, nisoj është Bashkimi, nisoj është Zenuni, e nisoj është Balia, gjithë ditë që. Ta me kalon vepra, atë kur nuk janë nesër, ata kanë me lonë kan vepra në qytetin e vetë. Qeverisje pashtë, durët pashtë, që ajo është logika e aliancës. Nesër, kur nuk është Ramushi, kur nuk është përveç pjesës historike, që s'po du me fuaj, aje të më thonë, ka me tregu që aje kalon, aje ka hopë 2004-ën edhe në 2005-ën standardet para statusit. Aje ka hopë rrugën për me full për pavarësinë e Kosovës. So ka qenë, i kalon 5-6 vepra me cilat kanë me jetu Kosova. E qka i mojë, e qka i mojë, vështë të spikojtë, me 5-6 vepra, të të një mështi numëroj edhe njere, mirë, po qka ja mon menë qytetori? Qytetori ja mon menë, qka ja kanë paluar meqët. Valla ka ngora mushi, u bun nomi se ngojti me Halil Matoshin, e u bun nomi, po vrapon kryeministri Peskën Derbet. Po shumë. E rriti rrogën, po ne arriti rrogën, pa do rroga u rritën gjyqtorëve dhe prokurorëve, 600 prokurorëve, a shkoj Ramushi. A meten rrogat e rreta, a rriti rrogën Albini 800 euro vetit. Po, a rriti zgjoj gjyqtorëve. Do, a do e jau zgjoj, a rriti, a është e vërtetë. Çka ka bë, çka pas ka bë tjetër? Po knoj, valla knoj Ramush Aradini, po të knon sa të vjen dorsëm, o vjen ti dorsëm tam. Ne sot të kjo martu, po vjen në një ngjarje tam, po. Thoma pe knojmë një kongë bashkë. Edhe në rëndë. Me edhe të mone, pas ka knu, Ramushi ka bon nomi se pas ka knu. Jo, a bon me dhe, kësh dit me knu pak ka mirë dorë. Po, regull, po dhe qëmë, sinceriteti i ti, sinceriteti i ti, po i kushtën. Zë njerëzit të mund masanej, po ja palojnë, po ja marojnë, në ata në airiu, nuk e di, nuk e një Ramushi, në shetë tuk nuk ka përshkanë me zonë, po a bon me dit qëfar domina e vonë në Kosovë. Sinqerisht e komone po pësh, qëfar domi që u rrit rroga, qëfar domi u bo që u ka rrit rroga prokurorëve dhe gjykatëse, qëfar domi është që i pas ka vrapu Ramushi me Halil Matoshi, qëfar domi që i ka knuë. Da mos me ismë kirë me gjipa. Po, a pe kuptën, tash kërë zotënia dhe më thonë i ka këshyra truprojën sa i ka. Saj, aje që përdu me thonë është, se cili prej neve ka me marë në histori një evidencë. Evidenca e kësoj qeverie, e mandati dytë Albin Kurtit, e ka veç një fjallë, dështim. Dështim. Në dështim klasik në politikën e branqme. Halo, disu, halo nuk e di që ka me ndohë me politikën e jashtë, halo nuk e di, do thotë, se muim që janë të arsomi NATO, se i ka dhe i vjetë, muim që janë të arsomi në kështë të Evropës, muim që e cëm me orëm në njoje, mirë, po deri që tash, deri në qëtë moment që po flasëm, nuk ka asë një vepër me cilën kur del, me thonë, a mushi soherë që del, e del në Prishtinë të dvala që të shesh unë e akumë bo. Se unë ja këmë dhëmë 5 milion. Shko në Nobilic. Ta shë është në gjahë, është në LDK. Po krejqa të sheshe, i ka me investime të dhe qasoj qeverie. Del, shkon, ku ju në bu investimet në Shol, që i ke ministrja punëve të jashme. Ato me investime i ka bo, Ramush Aradini. Shko në Trepqe, statutin e ka bo, i kalon dhe vepra. Qëto e në dhe vepra? Edhe se cilë e njërë du të me lon një vepër. Kur onë politik, du është me lon një vepër. Veprën e Albinit i ka dhe një vjetë. Vash zoti që lëna i veprë se o mirë për Kosovë. Në është ta kryet rruga, dhe më po djevë krejtë. Dele hëtë ullë. Albini i cilësën, për shumëll, fondës së vranë që përmendet jo, Albini i cilësën si veprë të mirë që e ka bon. A dhe shumë veprë atjera, kështu që kur ta kemë dikon nga lejzja dhe ndosë. Në regull dhe po na, a folëm për inkasim. Po. Une, do thotë në regull jam. Po. E ka bon regull, mirë jem. Po veç të shohim qysh po shkon. Fondi sovran. A mujmë na me pa mas një vjetë me thonë fondi sovran e ka prodhu që to. Po. A monet me dalë me thonë, a i ka thonë për rrugën për Gjilan, kryu në 2023-ën, a e së shkurkon. Me lonë a i qështje, me lonë me rritë me thonë qërë, a shim thonë që sot nuk kanë Kosovë. Po shti vetë me kryu minister që ja ka rritë këtë sektorve rrogat. I ka me, pa leka sot rëse onës. Po. Po rruga... Mirë po, po... qajo rrugë. Në ashtë, dhe më thonë, aje nuk, a mas poj nuk akuzot për korupcijantë. Akuzot për që e ka mon një vendim trashiku, po që aje rrugë, e ka që temën. Dhe më thonë, u bunë qatë ko, për ndryshë u konë e bloku me, e din këta që më më dëgjojnë, ferizoj, honi lezit, e din saksirë që shushtë konë. Dhe më thonë, e di keloni vepër. Në po shelon edhe vepër atë kësia. E dhe ato i bajsh me shnet. E dhe ato i ki mirë, po, kur t'jemi në këtë punë, duhet me lonë na i vepër, e cila është referencë e punës tone. Besnik, unë uroj që me lave i prasa më të mira për këtë vend. Falenderoj shumë që ishte në emisionin frontal. Gjithashtu, falenderit shumë. Falenderit ju të ndëruar shikues që keni qëndruar me emisionin frontal, me këtë bisedë me shefin e grupit parlamentar të Aleancës për Armërinë e Kosovës, po japim fond për sot, duke i kujtuar se pas pak është emisioni Kanapej me Shpendin, ndërkohë në orën 19:30 është edicioni qendror i lajmeve.